Zgjësohen 2130 kg mishpule me destinacion Shqipërinë dhe Vlorën të ardhura nga Polonia. Produkti është arritur të zgjësohet në kohë, ndërsa konfirmohet se pas analizave të kryera, mishipurës ishte me salmonel, një bakteri rrezikshëm për konsumatorët. Pas analizave fillimisht të kryera në Tiranë pas mbritjes së produktit nga Polonia, është dhënë alarmi tek autoriteti kombëtar i ushqimit në Vlorë për bllokimin e sasisë prej 2130 kg mishpule, me këtë të fundit që ka bërë me njërë blokimin dhe më pas zgjësimin. Drejtori autoritetit kombëtar të ushqimit në Vlorë, Syria Binaj, sqaron se produkti kishte destinacion Vlorën, por fillimisht pas hyrjes në territorin shqiptar, u kryen analizat në Tiranë dhe alarmi është dhënë nga drejtoria e përgjithshme, ku autoriteti kombëtar i ushqimit në Vlorë bëri blokimin dhe më pas zgjësimin e produktit. Në datën 7 dhjetor 2019, si pas një njoftimi nga sistemi RASF me kategorin alert, që është një njoftim urgent, nga drejtoria përgjithshme, na erdhi njoftimi se në një subjekt të qarkut ton ndodhet një sasi mishpule që ka rezultuar nga analiza bakteriologjike në vendin e origjinës me ngarkesë Salmonella enteritidis. Duke qenë se kjo ngarkesë bakteriale është me pasoja në shëndetin e njerëzve, u morë me njëherë masa, edhe pse ishte një ditë pushimi, u ngrit grupi inspektimit dhe u dërgua me njëherë në subjekt. Në bashkëpunim dhe me subjektin, u krye bllokimi i të gjithë sasisë së importuar të këtij produkti. Ky produkt i ardhur nga importi nuk arriti që të shpërndahej në subjektet të tjera, tregtare apo konsumatore. Kështu që u sigurua me njëherë në bazë të ligjit blokimi i të gjithë sasisë në subjekt me destinacion zgjësimin përfundimtar të tij. Dhe kështu në datën 12 dhjetor, u ngrit një grup inspektimi i përbashkët me inspektoriatin e mjedisit, me inspektoriatin veterinar të bashkisë, në bashkëpunim dhe me subjektin, dhe u krye zgjësimi i të gjithë produktit që kap sasin 2120 kg në vendin e kroposjes së kadavrave që ka caktuar Bashkia e Vlorës në Porë. Kështu që i gjithë ky produkt është i zgjësuar dhe nuk përbën më rrezik për shëndetin publik. Produkti vjen nga Polonia. Sëmundja e salmonelës në tek njerëzit jep gastroenterit, me sëmundje që është kryesisht më problematike tek fëmijë dhe tek moshat e treta. Dhe nuk është se nuk rrezikon jetën, po të çon në kushte spitalore. Salmonella është një bakteri rrezikshëm për konsumatorin, ndërsa rasti pritet të ndiqet prej origjinës së vet, Polonia, nga ku edhe ka mbritur sasia konsiderueshme mishit të pulës. Binaj thekson se fatmirësisht nuk ka patur as 1 kg të dalë në treg, ndërsa për këtë periudhë deri në fund të vitit rriten kontrollet për të evidentuar çdo rast problematik. Por cilat janë problemet që mund të sillte në shëndetin e qytetarëve konsumimi i këtij mishi? Raste të ngarkesave bakteriale në këto lloj produkte, sidomos salmonela në produktin mishpule, nuk është i rrallë. Ndodh her pas here, është kapur edhe në raste të tjera, janë kapur sasi edhe shumë më tepër se kaq, të cilat në momentin që janë kapur në dogan, janë kthyer mbrapsht në vendin e origjinës. Nësa ky produkt që ka kaluar barierën doganore është bllokuar në subjekt dhe është bërë zgjësimi. Nuk ka qenë mundur kthimi mbrapsht për arsye se shkryesh doganimi. 2130 kg mishpule me salmonelë është zgjësuar tashmë, ndërsa bëhet fjalë për një sasi të konsiderueshme, të ardhur nga Polonia dhe që destinacion kishte Vlorën.